Kur kanë kaluar më shumë se 6 javë nga mbyllja e këtij institucioni, përpjekjet e prindërve dhe fëmijëve përmes formave demokratike të reagimit vazhdojnë të përballen me arrogancën e qeverisë dhe gjykatave në vend. Protesta e fëmijëve përballë kryeministrisë, si protesta më e jashtëzakonshme që ka ndodhur ndonjëherë në vendin tonë, ra në vesh të shurdhët të qeverisë shqiptare. Dhe sot kërkohet vetëm drejtësi nga institucionet e drejtësisë për këtë çështje me interes publik dhe ndjeshmëri të madhe. Ndërkohë, prindrit përballen me zvarritjen e procesit dhe shkeljen e afateve duke cënuar rënd procesin. Kujtoj që këtu bëhet fjalë për cënimin e arsimimit të fëmijëve nga mosha 3 deri në 6 vjeç. Ndaj sot kërkoj me forcë që kësaj situate të jepet një zgjidhje e menjëhershme.